Me nisjen e sezonit turistik, zonat e plazhit të Golemit, Kavajës dhe Malit të Robit do të kenë një furnizim më të mirë me energji. Sipas Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, këto investime janë konkretizim i qasjes së qeverisë për përqendrimin e projekteve në ato zona që kanë impakt ekonomik. Kjo është një zonë turistike dhe po të shikoni, ky investim në energji ndikon direkt në përmirësimin e furnizimit tu dhe patjetër në një cilësi më të mirë të shërbimeve turistike, por edhe të gjithë banorëve të kësaj zone. Nga ana tjetër duhet të them që nuk është investimi i vetëm, pra përveç investimit në energji elektrike kaq i nevojshëm, një element shumë i rëndësishëm i infrastrukturës, po të shikoni këtu kemi investim në një rrugë të re, gjithashtu kanë përfunduar dhe investimet në ujëra dhe zeza dhe në kanalizime dhe ujin e pishëm. Të gjitha këto investime të qeverisë shqiptare bën që kjo zonë të shfrytëzojë maksimumin e potencialit saj, dhe këto nuk janë të vetme, to do të vazhdojnë me gjithë vështirësitë që kemi trashëguar. Ne kemi bërë të mundur që në këto 4 vite dhe në 4 vjeçarën e ardhshëm të kemi një paketë të tërë investimesh, si në energji, në rrugë, ashtu edhe në ujësielsa dhe kanalizime. Ndërsa administratori operatorit të shpërndarjes, Adrian Çela, ka sqaruar se pas këtij investimi që vjen në kuadër të projektit të Bankës Botërore për rimëkëmbjen e sektorit elektroenergjetik, këto zona nuk do të kenë më problemet me të cilat janë përballur në të shkuarën. Jemi sot këtu për inaugurimin e fazës parë të investimit për zonën e Golemit, Kavajës që shkon deri në Malin e Robit. Është një investim i operatorit shpërndarjes energjisë elektrike që përfshin 8 fidrat e kësaj zone, në total shkon 700 milion lekë të reja. Këtë sezon turistik, për herë të parë, kjo zonë nuk do të ketë më probleme me rrjetin dhe me furnizimin me energji elektrike. Për herë të parë, mbas viteve 90, kjo zonë e cila është shumë e populluar, ka shumë turist, ka mbi 100 mijë abonent, përveç banorëve turistik që ka, dhe është një zonë me potencialet pa kufishme turistike, nuk do të ketë më probleme me furnizimin e energjisë elektrike. Ndërkaq që OSHE po zbaton edhe një projekt tjetër investimi për ndërtimin e nën stacionit të ri elektrik në Gjirin e Lalzit. Investimi për ndërtimin e këtij nën stacioni arrin në 458 milion lekë të reja, ndërsa pritet të përfundojë në fund të vitit. Paralelisht me këtë investim të OSHE, nga ana e operatorit të sistemit të transmetimit, po punohet për ndërtimin e linjës 110 kV Salmon Gjiri Lalzit.